vrëmin e të martë së 27 shkurtit, në Prag mesnatë, me një fluturim nga Arabia Saudite, presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky zbriti për herë të parë në Rinas për të bërë pjesë e samitit për Ukrainën që u zhvillua në Tiranë. Nga fronti i luftës në kryeqytetin shqiptar, agjenda e liderit Ukrainas ishte mjaft e ngjeshur. Takimet zyrtare pas fritjes në aeroport nga ministri Igdi Asani dhe Elisa Spiropali vijojnë të nesërmen me kryeministrin Edi Rama. Ky shtrëngim duarsh vijoi me një tjetër takim bilateral mes dy delegacioneve, ku edhe u firmosën një sër marrëveshjesh që në fokus kishin bashkëpunimin dhe miqësinë dypalëshe. Më pas palët u drejtuan Pallatit Kongreseve, ku në tapetin e kuq mbërritën 13 udhëheqës nga 13 shtetet e Evropës Jugendore. Midis këtyre 13 liderëve, prezent ishin edhe presidenti serb Aleksandar Vučić dhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa mungoi kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis. Pjesë e samitit përmes një videomesazhi u bë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Në fjalën e tij në samitin për Ukrainën dhe Evropën Jugendore, kryeministri Rama theksoi nevojën për të mbështetur Ukrainën dhe ndalur agresionin rus. And we are here to renew our solidarity. Jemi këtu për të shprehur mbështetjen për Ukrainën, për ju zoti president dhe për kërkuar që Rusia të ndalet. Për kombet vogla si ne, që nuk duhet të kthehen në ushqim për Rusin, duhet mbështetur Ukraina. Presidenti i Ukrainas u propozoi liderëve të Ballkanit Perëndimor organizimin e një forumi të përbashkët të sigurisë. To determine the fate of other nations. Ka pasur njerëz që janë përpjekur për të përcaktuar fatin e kombeve të tjera. Kjo ka ndodhur në Ballkan, ka ndodhur në Evropën Lindore dhe të gjithë pjesët e tjera të Evropës. Tani Putini dëshiron të bëjë këtë gjë, prandaj është shumë e rëndësishme për ne, për kombet tona, që Putini, regjimi i tij të humbas. Pas fjalës së dy liderëve, samiti zhvilloi punimet me dy herë të mbyllura dhe më pas dy organizatorët dolën në një konferencë të përbashkët për mediat. Në konferencën e përbashkët për shtyp, lajmi i ditës ishte kërkesa e Zelenskit për armatime dhe municione në një moment shumë delikat të luftës. Zasluhovojnë na povagu ta bezpeku i në te shë... Ju keni kuptuar që çdo komb ka nevojë për sigurinë e vet. Së bashku duhet të bashkohemi që të provojmë armë. Duhet të bëjmë gjithçka mundemi mos të kemi vonesa. Ju duhet të keni besim tek ne, te stabiliteti që do të mund t'i ofrojmë Evropës, por dhe vlerave të përbashkëta. Duhet të na ndihmoni. Ne i sillni armatimet në kohë. Nëse do fitojmë apo jo, kjo do varet nga kjo pikë. Sot duhet jemi të fortë se nuk kemi as kohë as alternativa, se na duhet përballemi me Hitlerin e dytë. Kryeministri Rama konfirmoi edhe një herë mbështetjen e tij për Ukrainën, ndërsa tha se si anëtare e NATO-s, Shqipëria do vijojë të dënojë agresionin rus. Of course, Albania is a proud Shqipëria është një antare krenare e NATO-s, së bashku me të gjitha aleatët e NATO-s. Jemi dënuar agresionin, jemi të vetëdijshëm për kapacitetet tona dhe jemi të ndërgjegjshëm se Ukraina ka nevojë për mbështetjen dhe ndihmën e të gjithëve. Edhe nga Tirana, Zelenski ngriti zërin se Rusia synon destabilizimin e Ballkanit. Ja vazhdoj që ballkanskim dërshavam Samiti i sotëm ka të bëjë me bashkimin. Mendoj se Rusia do të tentojë të destabilizojë situatën. Besoj se vendet baltike janë në kërcënim. Moldavia, vendeve e Ballkanit, ku bashkimi sovjetik ka qenë i pranishëm. Edhe kryeministri Rama u shpreh në një mendje se agresioni rus përbën kërcënim për Ballkanin. What is happening today in Ukraine? Ajo që po ndodh në Ukrainë është një tjetër mësim, ka një rrezik të qartë dhe real për Ballkanin Perëndimor, për shkak të agresionit rus. Lufta është po kaq pranë sa jemi ne këtu. Sado e pamundur të duket sot, mund të ndodhë. Nuk duhet të luajmë me zjarrin. Conflict. E pra, dy ditë Tirana ka qenë në qendër të vëmendjes, sidomos në ditën e mërkurë, e cila ishte dhe mbritja e presidentit dhe samiti në lidhje me Ukrainën dhe Europën Juglindore, ku të gjitha vendet e Europës Juglindore treguan solidaritetin dhe natyrisht edhe le të themi mbështetjen që këto vende kanë ndaj luftës që Ukraina po zhvillon ndaj agresionit të pa provokuar të Rusisë ndaj Ukrainës. Do të flasim sonde për gjitha ato mesaje, natyrisht do të flasim edhe për samitin e Ballkanit që përfundoi sot, Ballkanit Perëndimor, dhe aty ka të bëjë me financimet e Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe sa të gatshme janë ato për të absorbuar dhe se si po lëviz Ballkani Perëndimor drejt të Bashkimit Evropian. Por në lidhje me çështjen e mbritjes së Zelenskit në Tiranë dhe natyrisht bisedimeve që do të ndalemi në një pikë specifike që ka të bëjë me armatimin dhe ka të bëjë me idenë e le të themi po e quajmë në thonjza një lloj ringjallje të industrisë ushtarake, të industrisë së armëve në vendin ton. Ndjekim këtë material dhe kthehemi në bisedë.
Shqipëria dhe Ukraina mund të provojnë armë së bashku. Kjo u lat kuptohi pas takimit kok më kok që kryeministri Edi Rama zhvilloi me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky. Kreu i shtetit Ukrainës zbardhi nëpërmjet një postimi një pjesë të diskutimit të zhvilluar në tryezën e marrëveshjeve të nënshkruara me spalve. Që në ditët e para të pushtimit të plot, Shqipëria ka mbështetur Ukrainën në luftën tonë për liri dhe integritet territorial. Sot diskutuam gjithashtu nevojat e mbrojtjes së Ukrainës dhe prodhimin e mundshëm të përbashkët armëve. Pas këtij statusi në platformën X, Zelensky përsëriti kërkesën e tij për liderët e Ballkanit edhe në konferencën e mbajtur pas punimeve të samitit për Ukrainën dhe Evropën Jugëlindore. Kryeministri Rama po ashtu konfirmoi ditën e sotme se një propozim i tillë është të diskutuar dhe se vendet e Ballkanit perëndimor e kanë pranuar parimisht. Propozimi i Zelenskit nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Zelensky na foli për mundësinë e bashkëpunimit që do të thotë investimi, prodhimi dhe bashkëpunimi. Të gjithë thanë po, jo vetëm Shqipëria. Ky është një proces. E dim që duhet investojmë më shumë në mbrojtje si çdo kush tjetër. Dhe gjitha që mund të bëjmë në këtë drejtim do ta bëjmë. Do ta bëjmë këtë me aliatët tanë dhe jo me të tjerët. Mëtej, kreu i qeverisë theksoi se fillimisht duhen gjetur partnerët dhe marrëveshja e duhur për këtë industri, pasi duhet të rigjallëruar infrastruktura e vjetër. Nuk dihet se ku mund të realizohet ky prodhim i përbashkët armësh, por nuk përjashtohet që një mundësi të jetë edhe Poliçani. Se i takon industrisë ushtarake dhe prodhimit të armëve, ne, Serbia, Bosnia apo Kroacia, nuk kemi një industri prodhuese të mjeteve ushtarake. Duam ta kemi së pari për veten tonë. Kemi punuar dhe po punojmë që të gjejmë marrëveshjen e duhur, partnerët e duhur, të ringjallim infrastrukturën tonë të vjetër. Se i takon bashkëpunimit të Shqipërisë me NATO-n, kjo e fundit pritet që në 4 mars të inauguroj bazën ajrore të Kuqovës, e cila ishte pjesë e bisedimeve dypalqe mes kryeministrit Rama dhe sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken gjatë vizitës së tij në Tiranë. Shefi i diplomacisë amerikane zbuloi se kjo bazë do të jetë gati në mars dhe do të ketë ndihmën e të gjithë vendeve partnere në NATO për pajisjen e saj me teknologjinë më të fundit. Muajin e ardhshëm, Shqipëria do të përrojë bazën ajrore të NATO-s në Kuqovë. Mirëpra, për të folur për të gjithë këtë, le të themi, shtresim dhe nënshtresim mesazhes që vjen nga këto dy ditë të samiteve të zhvilluara në Tiranë, jam në studio me Gerta Zajmi, kryeredaktore e Albanian Post. Përshëndetje, mirë se erdhe. Gerta është me mua prej Zogaj, përshëndetje prej, mirë se erdhe. Është gjithashtu Neritan Alibali, Alibal, mirë se erdhe. Sonde në 3D është Edvin Kulluri, sekretar për marrëdhënie me publikun në Partinë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhe Kulluri. Sonde në 3D, ndërkohë, meqense tham që do të ruajm një aneks në fillim të këtij emisioni që ka të bëjë pikërisht me çështjen e armatimit. U përmend dhe Poliçani sot në prononcimin që bëri kryeministri i vendit Zoti Rama dhe menjëherë pas tij ka reaguar edhe kryetari i Bashkisë së Poliçanit Adriatik Zotkaj, të cilin unë kam në lidhje Skype tani. Zotka, përshëndetje. Mirëmbrëma, Alba. Jemi sot ke pasur një reagim më shumë se entuziast, ke thënë që nesër mund të fillojmë punën në Poliçan për prodhimin e municioneve. Në radh parë ne urojmë që sa më shpejt të vendoset paqja në Ukrainë dhe kudo në botë. Pastaj pjesa tjetër, Poliçani është projektuar apo stafat për industrinë ushtarake dhe ka gjithë infrastrukturën e nevojshme dhe shumë të sigurt në gjithë Shqipërinë për prodhimin e fishekve dhe municioneve të ndryshme, si që janë predat kundrajrore, fishekve 12.7, 14.5, 7.62 e të tjera. Qushe, në këtë lloj kuptimi thua që Poliçani është i gatshëm të filloj që tani prodhimin. Aktualisht, si është uzina e Poliçanit? Po, uzina armatime. Ajo që është kryesoria është infrastruktura. Si që theksoa dhe më lartë, që është infrastruktura e sigurt, që nga depot e municioneve që janë të sigurta, që nga makinerit që janë të gatshme për prodhimin e kundrajrorit 12.7, 14.5, por edhe për linjën e fishekut 7.62 për këmësorin. Dhe si që kemi parë nga televizioni, lufta sot në Ukrainë po bëhet frontale dhe i përgjigjet kësaj teknologjie që ka pasur Poliçani në vitet 70-80. Natyrisht që teknologjia ka ndryshuar, ka avancuar dhe nuk mund të punoj më 3500 punojës për të prodhuar X prela. Edhe nuk jam besoj në Poliçan tani 3500 punojës. X fishek, teknologjia ka ndryshuar, po ne jemi të gatshëm, me fjalë për të prodhuar dhe për të mirëpritur çdo lloj teknologjie që të na afrohet, se kapacitetet njerëzore janë, licenca për të prodhuar fishek dhe murtaja të ndryshme ndërkombëtare Poliçani e ka, së bashku me infrastrukturën e vetë, dhe ne jemi gati.
Kjo, do më dhënë, ju po flisni për, për pjesën e municioneve, që tek municionet ende sot uzina është aftë të prodhoj, nërkoj që flitet edhe për, për armë të tjera të cilat mund të jenë pjesë e prodhimit, por që kërkojnë naturisht, tha kryeministri, kërkojnë investime serioze dhe, dhe koordinim aleatët për t'i bërë këto investime. Nëse ka një vënd në Shqipëri, i cili është gati, dhe unë këtu për flasë, jo si kryetar bashkije, po për flasë si banor dhe ishtë punojse të kombinatit, nëse ka një vënd të sigurt dhe gati, në gjithë infrastrukturën është Foliçani. Nëse në Durrës, në Tiranë, apo kudo do të fillojë nga infrastruktura, të ndërtojë infrastrukturën në toksore, apo dhe të fortifikuar, gjitha Foliçani është gati për të pritur çdo lloj makinerie dhe çdo lloj industrie, duke pasur dhe kapacitetet njerëzore që kam punuar 30 vjet apo stafat në këtë kombinat, edhe në këtë lloj linje të prodhimtaris që janë shumë të sigurta. Në fakt, kam idejnë që një uzin e rigjallëruar do i kthen dhe kuptimin edhe Foliçanit. Ti vete the Foliçani është ngritur si një qytet që ka qenë lidhur me këtë industri të armatimit, a quajmë kështu. Pa tjetër që e vetmja pasuri që kanë Foliçanësit është ai kombinat. Si fshatari që ka tokën, ne kemi kombinatin. E vetmja pasuri jona është kombinati. Dhe ne kemi pritur prej kosh, sepse Foliçani mund të prodhonte edhe për ushtrinë shqiptare, mund të prodhonte edhe për policinë e shtetit, mund të prodhonte edhe për poligonet e qitjes të ndryshme. Por kuptohet për neglizhenca, për burokracira të ndryshme, është lënë në arres. Çfarë ka prodhuar Foliçani më përpara, flas për ata që praktikisht publikun që është i ri edhe nuk e di se cila ka qenë gama e prodhimeve të kombinatit. Atëherë kemi prodhuar që nga fisheku 12.7, 14.5 janë kundrajror. Linja e fishekut 7.62, fishekun 9 mm, fishekun 7 dhe predha mortaje të kalibrit 60, 82, 107, 120 mm, që janë gjitha të kundrajrorë. Dhe mina kundra tank, mina antitank, granata dore që janë difensive dhe ofensive, që janë mbrojtëse dhe sulmuese, dhe shumë prodhimtari të tjera me fjalë sipas nevojave. Po armë të tipit automatik, pistoleta... Ja, Foliçani ka qenë kryesisht për prodhimin e municioneve. Të gjitha llojet e municioneve, pa priashtim. Dhe minat kundratanke, granata dore, ofensive, defensive, dhe të tjere. Teknologjia që ekzistues atje, që natyrisht është e vjetër tashmë, është teknologji kineze? Është kineze dhe ruse, por linja e 12.7-it e 14.5-it është e gatshme për të prodhuar dhe sot dhe i përgjigjes kërkesës kohës, se kjo nuk ka ndryshuar kjo linjë. Sot është në treg, 12.7 dhe 14.5. Kurse për linjat e tjera, kuptohet, nuk prodhohen më me mira punëtor, po prodhohen me një numër të caktuar, sepse teknologjia ka ecur nga vitet 70-80 deri në 2024 ka ecur. Por Foliçani është i gatshëm edhe për prodhimin e armëve, jo vetëm të municioneve, po edhe të armëve, se e njëjta teknologji është. Të armëve, kur thua të armëve, çfarë ke parasysh? Të armëve të çdo lloj armëve, po themi që të armëve të këmësorisë, kuptohet. Të armëve të leta. Këmësorisë, që nga kalashi dhe murtajet e ndryshme, me fjalë, çdo lloj arme, ne jemi të gatshëm t'i prodhojmë. Sepse kështu eksperimental kemi bërë, edhe prodhime, edhe kemi prodhuar dhe atë automatikun e Xhevdet Mustafës, kur u kap atëre, Foliçani eksperimentoi dhe riprodhoi. Po, direkt. Me fjalë, është gjithë infrastruktura e nevojshme. Kullurit i ke qenë sekretar në Ministrinë e Mbrojtjes dhe besoj ke një njohuri. Zot ka tha pak më parë që Foliçani ka qenë, le të themi, mund të prodhonte për policinë, mund të prodhonte për ushtrinë, po për arsye burokratike thot Zot ka është lënë më njan dhe ka mbetur në këtë situatë. Pari, duhet themi që kjo është iniciativ interesante, ndërmarrë nga disa kryeministrat rajonit për të bashkëpunuar me qeverinë ukrainase, për të furnizuar, po themi, me armatim edhe me municione, këto janë dy elementet, flasim për ato bazike, flasim,
ka sisteme tjera përse raketore, antiraketore, drone, beraktare, jo beraktare. Kjo është histori tjetër përse, nuk im dhe to. Këto të komësorisë? Dhe artilleri të rëndë. Kjo është artilleri e letë, që gjuhën në gjuhën ushtarake, për përdorim personal, për cilën besoj që të tre instalime tona, industriale, që kanë qënë Mjeksi, në Elbasan, Gramshi dhe Poliçani, kanë pasur se cila profilin e vetë prodhimit. Biles Arm, kam përshme janë prodhuar në uzinë e Gramshi. Të tre ato facilitete janë transformuar në të pak të 20 vjetë e fundit në facilitete për demontimin e municioneve të tepërta. Po kjo nuk i kanë nxjerr nga funksioni edhe që të prodhojnë? I kanë nxjerr krejtësisht. I kanë nxjerr krejtësisht? Po, do më thënë ato, sot bëjmë vetëm një punë, bëjmë, ose kanë bërë, të pak të ndesë kam qënë në 2013, që edhe vala më e madhe e demontimit, që u arritën demontoheshin 100.000 tonë në poligonet e hapura dhe në uzina, ku mendimin e donatorëve, unë kam drejtuar konferencën donatorëve në vitin 2010 në Bruxelles atë, me ambasadorët e NATO-s. Ne arritëm lidhim 10 milion dollar kontribute nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kontribute in kind, po themi, të investimin tonë, që ishin transport dhe fuqi punëtore, domethënë që ishin ushtarakët që bënin transportin dhe punonjësit e të tre faciliteteve, të cilës sipas profilit që kishin pas më parë, kishin më shumë kompetencë. Pra aty ku ishte prodhuar dinamit, po themi, Mjeksi kryesisht, trajtoi dinamit, kurse në poligonet e hapura bëj edhe çmontimi një pjesë dhe pastaj edhe shpërthimi aty ku mundet. Dhe ka qenë histori suksesi demontimi. Kurse pjesa e montimit, pra ti heqim den tani dhe dymtë montimi është një histori që s'pari. Duhet parë me shumë kujdes. Unë besoj që as nuk bëhet fjalë të jemi sot gati, sepse në s'pari nuk e dim për çfarë ka nevojë Ukraina. Kush janë armatimet që ata përdorin? Dhe besoj që kjo është çështje që duhet përgjigjen para të shefit shtabit përgjithshëm, shtabi përgjithshëm i forcave armatosura, ministri i mbrojtjes dhe komandat përkatëse logjistike dhe forca toksore, janë njerëzit kompetent për këtë çështje që dinë çka kapacitet kemi dhe për sa mund të transformohen kapacitetet në rast një investimi të tonin apo të përbashkët. Ne kemi bërë disa tentativa për të futur edhe në treg, edhe për të qenë një biznes me fitim, sepse tregti i armëve prodhon fitime, kroatët kanë industri, prodhojnë pistoleta, prodhojnë edhe armatim të lehtë, prodhojnë të gjitha vendet prodhojnë, rumun, bullgar, serb, ne si gjithmonë konsumojmë, nuk prodhojmë. Dhe së pari, pra duhet parë çka kompaktibiliteti mund të ketë ato që mund të prodhohen. Dhe e dyta, duhet renovuar krejtësisht linjat e prodhimit përveç rastit që në Ukrainë përdoren akoma Kalashnikov apo mitralos, po themi 12.7 apo preda të për cilat foli zoti kryetari i bashkisë. Unë besoj që duhet parë çfarë përdoret në skenarin e luftimit, në arenën e luftimit, kush janë kapacitetet tona. Qa forme bashkëpunimi do ketë? Do jetë një kompani e përbashkët në dështetore? Një sekund. Beso... Do jenë kompani private, se nuk e dim dhe Ukraina qa kapacitet, ka unë di që ata kanë prodhuar armatim. Po janë kompani private, shtetërore, me qa modaliteti ligjor, dhe me qfar teknologjie, sa është investimi dhe mbi gjitha që është rëndësishme, a ka ende know-how, pra burimi njerëzore, kapital human, për të futur në këtë prodhim, sepse kam përshtypjen. Në Shqipëri po thua. Me valën e migracionit brendshëm. Flasim konkretisht për Poliçanin, po them. Sa banor ka pasur, sa nga ata ka... Ja, da thot po nuk e ka një statistikë as kryetari, se nuk mund ta ketë një inventar të njerëzve që janë të njerëzve që janë aty. Jo të njerëzve që janë aty, mos aty, nuk janë të plektor, po themi. Nuk marrësh i çoban me vit apo s'është prodhoi atë. Tash për know-how, pra, sa janë inxhinier, sa janë teknik të mesëm, sa janë punëtor, sepse ajo është një procedurë krejt tjetër. Pra, flasim sa kapacitet ka me know-how që din se si bëhet kjo punë. Se pjesa e menaxhimit rregullohet, merr një menaxher sot drejtor banke dhe e vë atë drejtoi punën. Nuk është një problem ajo. Problemi është ata kapacitetet do jenë materiali 1, njerëzore 2 dhe kërkesa 3 dhe forma e bashkëpunimit. Zota pra nuk çeka kaq ekollajt për ta filluar punën që nesër. S'është fare, jo s'është. Jo, atëherë unë do ta kundërshtoj pak zotnin, jam në linjë politike, unë nuk di ta them se çfarë nevoja ka Ukraina apo çdo shtet tjetër. Por unë po them sot me kamerën tuaj të vini qysh nesër në kombinatin mekanik Poliçan, të shikoni që linja 12.7, 14.5, që është kundra aerore, dhe fisheku 7.62, me pak punë, me pak riparime se makinerit janë aty, është gas me të përdoj. Përsa i përket kapaciteteve njërzore, ka një VKM të veçantë që zotnia besoj se duhet a di, që në Poliçan, në kohën e Fatos Nanos, është bërë një VKM që në moshën 30 vjetë, ish punojësit e kombinatit përfituan një pension të parakoshëm në mënyrë që të ishin të gatshëm në çdo kohë që të thëriste nevoja dhe shteti shqiptar që të jetë gatshëm në prodhim. A janë aty, a janë rezident aty, thotë... I gjithë kontingjent është i gatshëm sot
I kalojnë dhe linja tjera se rruhet nga ushtria me lejin e Ministrisë Mbrojtjes. Patjetër. Jemi të gatshëm t'ju afrojmë që nga drejtori i kombinatit edhe ish punonjësit e tjera tu tregojnë dhe linja 12.7 në 14.5 dhe linjën 7.62 është gatshme me pak investim, me pak se kuptohet se megjithatë kulluri këmbull tek kapaciteti njerëzor. Okej, nevojat janë njëra. Ai thotë nuk e di ç'të nevoja ka, unë di çfarë mund prodhojmë. Dhe është dhe kapaciteti njerëzor për këtë. Patjetër që duhet përputhet. Ai thotë që në dy linja të paktën ne jemi të gatshëm për as migracion brendshëm, as emigracion. Ka pasur migracion, se po ma bën pyetje mua. Zotka, ja deri tani do të them. Patjetër që ka pasur emigracion. Po policani ka pasur 15.000 banor, nga të cilët 3.500 kanë punuar në uzinë. Dhe sa do që ka pasur me fjargjede, ne jemi edhe bashkia, këtu nuk dua të përmend me fjarë bashkinë, se unë jam kërë bashkiak, po ka punën e vetë të gatshëm. VKM-ja në një anë dhe bashkia në anë tjetër, ne i kemi të gatshëm në çdo kohë këta punojës për të rikthyer punës. Dhe me zi presim, përsa i përket nevojat e Ukrainës, unë e thash dhe më lart. Unë nuk flas dot për politikë. Absolutisht. E jashtme që bën se kësa i takon në qeverisë shqiptare, i takon kryeministit. Ne themi, sot në polican prodhohet, jemi të gatshëm të prodhojmë këtë lloj municioni. Në çdo kohë. Nesër me kamerën tuaj ju mirpresim të shikoni gatishmërinë e këtyre makinerive dhe të këtyre njerëzve. Duke bërë gjitha procedurat do të jemi nesër atje. Dhe një gjë e fundit që nuk ka lidhje me policanin, as me mjekësin, as me Gramshin, ne duhet të jemi të qartë që sasia e municionit që shpenzohet në ditë në Ukrainë është aq e madhe, sa që me gjithë përpjekjet tona po t'i bëni maksimale, do plotësonte një nevojë fare minimale. Kjo nuk e përjashton që ajo duhet bërë, bile së përbashkim për qanë, kjo dhe ishe shumë mirë, sepse do të etiku me drejtë thotë që ai qytet duhet të rimarë jetë me atë industri që ka pasur, patjetër. Nëpërmjet kësaj industrie që rimarë jetë. Këto i kemi të mirëqëna, të gjitha, padyshim se janë qytetarë shqiptarë, parësisht për këpotajnë spiterës o në fare. Por, a është e mundshme, apo jo, do varet, ne kemi bërë disa tentativa, edhe për të bashkuar me Kroatët, edhe për të bërë blerët për bashta, në vitet 2009-2013, unë personalisht kam negociuar me zëvës ministrin Kroatë, një vit e gjysmë dhe nuk ja rritëm dot. Ka treguar kohë që në Evropë, një dhe në Ballkan 2, bashkëpunimi me fushën shtarake ka qenë pothuajse i pamundur. Për arsye orientimi strategjik të ndryshëm, shpejtësinë legjislacion të ndryshëm se ka dhe problem. Edhe nga pipa me legislative është shumë e vështirë të bësh bashkëpunim shtarak. Ka raste, franko-gjerman, italo-finlandez, suedezë të bashkëpunojnë sabi me kompani tjera, por është një gjë ku flet për një shtet që prodhon, po themi ka linjat e veta, kompani që prodhon, për shembull, nga Shtetet e Bashkuara. E dim kush janë Lockheed Martin, është një kompani e madhe, multimiliardere me eksperiencë, me vite dhe një shtet që i blen me sistem prokurimi të vetin, kurse bashkëpunimin të fush edhe në blerje dhe në prodhim ka problematika ndaja, duke ditur dhe kulturën tonë të dobët institucionale në bashkëpunimin ndërkombëtar në fushën ushtrisë. Dhe mungesë të traditës, janë të vëshqësi që duhet parë konkretisht. Duhet vetë përmbaj parë. Dhe tani unë mendoj që oferta e Zelenskit ishte për mendimin tim lajmi më i mirë i samitit Ukrainë vëndit e Europës Juglindore. Oferta e Zelenskit për investi, po, për të bashkëpunuar për prodhimin e armëve. Duhet kemi një gjë parasysh. Këtu s'flitet as për Kalashnikov, s'flitet as për se po e banalizoj bomba Molotov, as për mina, as për predha nga këto që kemi bërë ne. Ata Kalashnikovët tonë, kur i quëm në Afganistan për ndim ushtri afgane që po bëj në inspektimin e Amerikanve, lanë nam, sepse Kalashnikovët tonë ishin bërë si një arritje shkëllqyër e sistemit socialiste tjerë, por kur nuk morën pjesë në luftë. Ishin thjesht për stërvitje që qëllonin dhe një pjesë e madhe e fishekve dhe predhave që quam nuk shpërthenin. Mise ishte jetë ndojë. Po ishte problem të tonë. Nuk po flasim dhe nuk flitet fare për këto lloj.
Nuk flitet thjesht, në qovë se ne shkojmë e mendimin, që ajtë të ndërtojmë një industri lufte për të furnizuar Ukrajinën, nesër mbaron lufta në Ukrajinë, ku do i qosh dhe për qa. Në qovë se këtu do ngrihet një industri ushtarake, do ngrihet mbi bazën e parametrave dhe standardeve të NATO-s. Vetëm ajo. Po jo japi lajtë, që të pak të në realizova dje në një nga këto, ka një numër të madhë predhash në në Ukrainë, ushtria ukrainase, e cila nuk i përshtaten topave të dhëna nga vendet e NATO-s. Ndërve përshmëria shumë problem. Ashtu, dhe për këtë arsye, në qoftë se do investohet, po, kryetari kishte drejt, infrastruktura aty është më e mira që mund të ekzistojë në Shqipëri. Pra është një location, ta themi kështu, është i gatshme, e cila ka nevojë të padiskutueshme për investim, po është infrastruktura më e mirë që kemi neve. Një tradit e cila nuk ka lidhje fare me këtë që themi kapacitetet tona, s'kemi kapacitete. Jo, ka mbetur diçka. Resurset tona, s'kemi resurset. Jo, po flas për punëtorët, ëh? Pa, mirë. Forcat punëtore. Si po flas, po flas. Jo, kapacitete inxhinierike, teknologjike, etj, etj, nuk i kemi. Ashtu. Dhe edhe po ti kishim ata që i kemi pas, nuk i kishin standardet po zjen tornitor në Tiranë sot, për të sjellë teknologjinë e NATO-s. Pra, në qoftë se këtu do ndërtohet një industri lufte, do të bëhet, falë zotit, se mori përsipër me parat e Ukrainës, që ja jep Amerika, me teknologjin e vëndeve të NATO-s, dhe me inteligencën artificiale se kemi Mira Moratin nga na jonë. Pra, o të prodhojmë drone, që ti kemi dhe për nevojat tona, sepse aji ustaj tjetër, që është për te i veriut Kosovës, që quëtë Serbi, furnizohet me drone, me raketa, tjere tjere, ose me armë të tjera teknologjisë lartë, ose po që e për Kalashnikov, aqë shumë vënd e prodhojnë armë të leta në botë, sa që gjithë tregu dhe Afrika është zënë, është mbushur plot me armë të tjela, pra ndaj nuk kam vlerë. Zotë ka, edhe një fjalit fundit për para se ta mbyllim lidhje më bashkë. Po? Do më dhënë, ka vështirësi të cilat lidhen me çështjet objektive. Me çështje objektive që kanë bënë, le të themi, që nuk vare qoftë edhe vetëm nga neve, por që kështu ka lëvizur në përgjithësi industria armatimit në botë. Është modernizuar, natyrisht ka vështirësi që janë vështirësi institucionale, marveshje, tjere tjere që i përmëndi edhe kryeministri. Ka dhe vështirësi të njerëzve konkret që duhet i gjejmë për të punuar aty si qëta Ali Bali tani në fund. Atëhere, unë duhet të them, duke mbështetur Ali Bali, zotin Ali Bali, duke mbështetur në gjitha të gjitha sepse ishin shumë të sakta, duhet të them një gjë që ne si pushtet vendor, së bashku me kombinatin, kemi gjetur kompani të huaja të cilat kanë qenë të gatshme të investojnë në Policanë. Për të prodhuar fishek... Po që ka ndodhur? Pse nuk kanë investuar? Gjithmon ka qenë burokracia e Ministrisë Mbrojtjes. Ne i kemi të Ministrisë Mbrojtjes. Më falë për dërhyrjen. Asnjë kompani nuk mund hynë Shqipëri në bisedime me ju, sepse duhet jenë kompani të certifikuar nga NATO, duhet jenë kompani që i meret leje NATO-s dhe këto bisedime i bënë qeveria shqiptare. Më dëgjonit deri në fund, zotë Ali Bali. Ali Bali, më falë, atëhere, kur një kompani blen me fjalë gjatë vitit pranë Mejkos në Ministrinë e Mbrojtjes dhe ka një lishensë për policanin, nuk e paska këtë të drejtë dhe nuk qenë ka antari NATO-s, kjo kompani me ble direkt nga Ministrinë e Mbrojtjes, qenë ka i linqesuar. Kurse me ardhë me blenë policanë, kuptohet në përmjet Ministrinë e Mbrojtjes, nuk e pas kemi ne këtë të drejtë edhe nuk në lejojnë. Përse kështu, zotë Ali Bali, të gjitha këto municione që ka shqitur Ministri e Mbrojtjes ka qenë prodhuara në Policanë. Edhe ne i kemi thënë Ministrisë Mbrojtjes, ju lutem zotrin, keni na një projekt për ta vënë këtë kombinat në punë? Jo, nuk kemi. Atëhere, kombinati thuhet se është me vetë financim. Na lini ne me kompanit e huaja, që janë të interesuara, të certifikuara në përmjet NATO-s, se ne jemi vëndi NATO-s tani, të certifikuara, të vinë dhe si pas kërkesa dhe investimi tyre, që kam pareqitu me plan konkret,
të vijnë dhe të prodhojnë në Poliçan. Qartë, po, gjithë problemi këtu mbet, nuk e di se e the që burokracia e Ministrisë Mbrojtjes, po në këtë rast kam idenë që kjo nuk është një çështje që mund të lihet kaq e decentralizuar, që ti që je kryetar bashkie atje mund vendosësh dhe të bësh. Dhe janë sa gjëra që kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare dhe me gjeopolitikën, ku ne jemi pjesë e një. Ne nuk themi bashkia nuk hyn këtu. Unë flas si qytetar dhe si ish punojës. Hyn bashkia. Ne po flasim për kombinatin, nuk po flasim për bashkinë. Po flasim për kombinatin. Kombinati ka qenë dhe është i aftë sot me atë teknologji, atë pak teknologji që ka mbetur për këtë lloj municioni, sasi municioni, që unë thash është i gatshëm për lloj. Okay. Dhe kërkesat e industrisë ushtarake kanë qenë gjithmonë në mbritje. Okej. Okay. Ne kemi pasur kërkesa. Zogaj ka një kishte një ndryrje tani apo për të folur për këtë apo jo, për temën. Për këtë çështje, për çështjen e armatimit. Po. Do të thosha këtë gjë që sigurisht është krejtë natyrshme dhe bile e pritshme që kryetari i një bashkie ku janë prodhuar municione pa fund në të kaluarën të reagoje me njëherë mbas këtij oportuniteti, po quajmë sa do që në një nivel konference. Tani, në mos qofte koordinuar me Ramën, mendoj se reagimi për mbyllën e dy skajet e vektorit, më kryeministri në nivelin politik dhe një kryetar bashkie që thotë ne kemi një mundësi, edhe kjo është gjithan, unë e lexoj kështu që është në mbështetje të gatishmërisë Shqipërisë për të shkuar për te solidaritetit deritanishëm që ka qenë kryesisht solidaritet politik dhe njerëzor. Pra edhe konflikti ka hyrë në një fazë tjetër, është trirë, dhe Shqipëria që organizoi edhe samitin në bashkëpunim me Zelenskin, shkon për te asaj që ka ofruar deri më sot, kryesisht mbështetje morale, dhe ofron atë që ka. Është shumë e saktë që tha Neritani që këtu është vetë Zelenski, se po ta kishte thënë vetëm kryeministri jon, ndoshta do bënim dhe pak kështu humor, e kupton. Po duke qenë si zoti i punës atje në front, e shef si mundësi, kjo është një gjë serioze që na nderon ne si vend. Unë po them një gjë që më ka bërë shumë përshtypje që Rusia, e cila ka ushtrinë e dytë më të madhe në botë, më të madhën mbas Shtetet Bashkuara të Amerikës, lexojmë vazhdimisht që kërkon ndihmë ushtarake nga Korea e Jugut, nga vende të tjera. Do të thënë nga Irani. Nga Irani. Irani ka teknologji, po kjo kryesisht municion. Korea e Veriut jep presisht. Pra sepse është ajo që është thënë se ne kemi pas quajtur sikur është parimi i artit luftarak popullor, po ajo është parimi i artit ushtarak universal që fatit e betejeve në fund herës janë aty në fushë vendosën në tokë. Dhe vetë Rusia, pra, me gjithë ato potenciale që ka, kështu që nuk është as pak për të çuditur që Zelenski, Ukraina, vendet e tjera të NATO-s, kërkojnë që çdo vend kontribuojë me mundësitë që ka. Kam idenë që kjo, më fal preç, gjithmonë në linjën tënde. Kam idenë që kjo, domethënë se ne u morëm vetëm me Zelenskin dhe me atë çfarë po ndodh tani në Ukrainë dhe në Itani me drejtë tha, po mirë, ja mbaroi lufta nesër çfarë ndodh. Ktu problemi nuk është vetëm në kontekstin e luftës të Ukrainës. Problemi këtu është dhe po shtrohet çështja në të gjithë hemisferën perëndimore dhe vendet anëtare të NATO-s patjetër, që çdo vend duhet filloj të armatoset, sepse kohrat që po vinë nuk janë dhe aq të qeta, dhe aq të paqta, dhe aq optimiste. Ne po flasim sot për kombinatin e Poliçanit. Shumë veta në Shqipëri nuk e dinë se ekziston. Shumë të tjerë, brezi im apo pak më trisë unë, e mendojnë si një gërmadhe industrisë... Në përfytyrimin tonë ashtu ka qenë. Në gërmadhe industrisë komunë socialiste, që nuk ka qëfarë, bën demontim, por është si shumë gërmadha tjera të ekonomisë centralizuar të asaj kohë. Por qështet e industrisë ushtarake nuk duhet konfondohen me disa industri tjera, që vërtet e kanë merituar, dhe më thënë, që të këto prodhimi, kombinate autotraktorve, ata nuk kanë qenë rentabil. Dhe e vërteta është kështu, duhet ta themi që fantazmat e luftës, që nuk janë thjesht fantazma, sepse kemi një luftë që po zhvillohet, dhe ajo është një luftë e cila çdo ditë prodhon situata të reja.
Mos harrojmë se pak ditë më parë, presidenti i Francës, Macron, paralajmëroi dhe propozoi bile që mund të qenë trupa në Rusi dhe mori një përgjigje nga Moska që kjo do të provokonte luftë. Dhe sot Macron deklaroi që ka kundërpërgjigjuar çdo fjalë që kam thënë. Mirë, për çfarë ndodh? Deklarata gjithmonë dikush i thot, dikush është si më thënë kasneci i pari. Dhe dal nga da, zhvillimet në teren kanë treguar se edhe deklaratat që janë konsideru, si më thënë, si luftën nxitëse apo të pa imagjinueshme, pa pritur janë bërë realitet i betejës në front. Ka qenë edhe diskutimi për këto raketat, Hamas, e tjera. Nuk do t'i qojmë, pastaj i quen. Pastaj për aeroplanet F-16. Ajo është, nga Mosa ka pas reagime që ndodhi kjo dhe shpërthej. Ata tani po shkojnë dhe kështu me radhë. Duhet të them që në Shqipëri, këto erat e luftës do rivitalizohen dhe unë jam dakord me këtë gjë dhe gjërat tjera që i kemi trashëguar, si kemi qesh shumë ne për shumë gjëra në Shqipëri. Kemi qenë militarizuar në vendin më militarizuar. Se Shqipëria, nga mënyra se si e drejtojnë këtu, politikat e gjithve janë të sunduar nga smur, nga sindroma vitit zero. Gjithë që vinë, thot, me ne fillon, historia ka kontinuitet, ka vazhdimësi, investimet, veprat e vlefshme, kanë vazhdimësi, ata janë produkti, djersës që ka derdh, hidrocentralet sot, vetëm ato nuk i kemi marrë përgoj, se njëllim pa drita. Ama infrastrukturën e mbrojtjes, nuk kemi pse ta përqeshim, se do vijë dita, mund të vijë dita, inshallah nuk vjen dita, por mund vijë dita që të na duhet. Por mund vijë dita që të na duhet. Nga kjo pikpamje, unë them që unë e përgëzoj kryetarin e bashkisë që ka reaguar, qoftë edhe në fokusin e interesit që ka bashkia e tij. Por e besoj se ka një koordinim në këtë. Ka koordinim, ne e pyesim se e kemi zotkën. Pa ta dhënë fjalën Gerda akoma. Ka koordinim midis jush dhe kryeministrit apo ishte spontaniteti yt që dole sot dhe e bëra atë deklaratë? Ne me kryeministin kemi qenë në linjë edhe më përpara. Kryeministri ka negociuar edhe me Turqinë, me Erdoganin për të prodhuar si shek atë municione të ndryshme në Shqipëri. Dhe jemi drejt asaj rruge, pa ardhur lufta në Ukrainë. Përpjekjet tona kanë qenë të vazhdueshme dhe janë. Ne mund të prodhojmë sot edhe për qytetarët, jo, për policinë. Zogaj po thoshte, më dëgjo pak Adriatik. Zogaj po thoshte që sot ka qenë koordinuar, foli kryeministri, fol edhe ti. Pra, fillimi dhe fundi, le të themi dy skajet e të njëjtës çështje. Pushteti qendror dhe politika dhe ti si pushtet lokal atje. Ka pasi koordinim sot apo jo? Patjetër, ne jemi në një linjë, sepse ne në varësi të ministrisë së mbrojtjes edhe të qeverisë shqiptare jemi, por unë sot ngacmova nga disa media. Nëse është kombinati mekanik i gazit për prodhoj apo jo. Qartë, ka qenë indicje. E thënë ndryshe, nuk është se të tha Rama dil dhe fol. Jo, absolutisht jo. Okay. Absolutisht. Zotka, të falenderoj që ishe me ne në këtë pjesë të parë të emisionit. Faleminderit dhe zotrive në studio. Dhe shpresojmë të bëhet më e mira në lidhje me atë çfarë ju. Inshallah paqe. Okay. Faleminderit Zotka. Atëherë, unë për sa i përket kapacitetit apo jo kapacitetit policiani, nuk kam aftësira kaq të mëdha për të thënë sepse nuk e njoh. Në një kontekst më të gjerë. Atë kontekst pikërisht këtu desha të kaloj në një kontekst më të gjerë. Jemi në një situatë që lufta në Ukrainë ka vënë në sprov të gjithëve. Domethënë ka vënë në sprov mbi të gjitha vendet që janë anëtare të NATO-s. Kemi parasysh që në botë pak a shumë është rritur 3.5-3.7% prodhimi i armatimeve në gjithë botën. Në Evropë është rritur mbi 13% duke e marrë në mënyrë të përgjithshme me vendet të cilat janë në kufi të Rusisë, si Finlanda që ka rritur mbi 30%, Suedia mbi 20%, Lituania mbi 12%, Polonia mbi 11%. Dhe një pjesë e mirë e vendeve të NATO-s në Evropë e kanë kapur 2% që kërkoheshe për të kapur. Dhe një pjesë tjetër jo. Kjo është, le të themi, konteksti i përgjithshëm. Jemi përballë kontekstit në cilin mendoheshe që kundër ofensiva në Ukrainë do të kishte sukses, por fatkeqësisht ndodhi një fiasko me kundër ofensivën në Ukrainë. Pak a shumë fiasko është ajo. Dhe mbi të gjitha u gjendëm përballë faktit që Ukraina ka nevojë më shumë se sa ndihma ekonomike në kuptimin e keshit apo të ushqimit, ka nevojë kryesisht për municione. Dhe municionet me cilat ajo përdoret, është aspekti tjetër, janë predhat, që janë predhat 155 mm dhe sa më shumë fishek.
ndodhi dhe ky problem tjetër, që jemi përballë një Ukrainë e cila ishte mësuar me një teknologji të vjetër, kështu që përballë një teknologji të re u gjend e papregatitur dhe në këtë. Ata të cilët ishin pregatitur nga 2014-a e tutje me teknologjinë e re shumë kanë rënë në fushën e betejës. Pavarësisht se shifrat që jepen nuk janë akoma të sakta, por shumë kanë rënë në fushat e betejës. Kështu që jemi përballë faktit që Ukraina po humbet njerëzit e saj të pregatitur. Për të pregatitur janë futur Abramsët, janë futur Abramsët në Ukrainë. Për të pregatitur për Abramsët duhet të paktën 5-6 muaj. Dhe megjithëse u futën, ndodhen që ato brenda një farkohe të shkurtër u shkatëruan në mënyrë të vazhdueshme. Për të pregatitur pilotët për F-16 duhen të paktën 6-7 deri 9 muaj. Kështu që jemi përballë një situatë që Ukraina ka nevojë për pregatitje nga ana ushtarake, ka dhe nevojë për anën teknologjike që të ketë sa më shumë municione nga ana e predhave dhe fishekëve. Në këtë situatë ka një plan amerikan, sepse Amerika nuk mund prodhojë të gjithë atë municion të cili, i cili është i nevojshëm për Ukrainën. Ukraina brenda një muaji shpenzon shumë më tepër se sa Amerika është në gjendje të prodhojë dhe kështu që i kërkon ndihmë dhe Evropës për këtë. Evropa e ka rritur, por si gjithmonë Evropa ka dhe në dinamikat e asaj që ndodhen, qoftë me Melonin që vajti dhe qoftë me atë që u shpreh Macroni, shohim prapë gjithsesi dinamikat e Evropës që janë në në atë që është Evropa gjithmonë me veten e saj pa në përpjekje. Jashme, pa politikë mbrojtje. Pa politikë mbrojtje. Tash i problemi kush është që Macroni së bashku me Nikosinë dhe me Athinën janë tre vende, të cilat duan vërtet European for Facility, domethënë duan të por duan buy European, domethënë të mbrojnë brenda vetëm Evropës, sepse duan të ndalojnë kryesisht fenomenin turk. Megjithatë Erdogani është vendosur nga NATO-ja që Erdogani do hapi një fabrikë në Ukrainë për prodhimin e beraktarëve, të cilat në 2025 do të jenë në gjendje të prodhojnë. Pra, në 2024 do fillojë prodhimi i fabrikave dhe në 2025 do jetë prodhimi. Në këtë kuadër, Gjermania ka tendencat e veta që thotë unë dua që të më bëhet ulje çmimi për atë që un kam shpenzuar deri tash për Ukrainën. Pra janë, Franca ndërkohë kur to artritet që ndodhin brenda aleatëve Franca ndërkohë thotë është e vërtetë atë që përmenda, pra në kur bën fjalë për trupën, nuk e kishte fjalën për dërgimin e ushtarëve, sepse të gjithë e dinë që asnjë nga vendet evropiane nuk është i gatshëm të çojë ushtarët e vet që të vdesin në fushat e Ukrainës. Bëhet fjalë kryesisht për ato që janë linja e dytë, pra për ata që janë ata që duhet i përgatisin këta persona nga ana teknologjike. Kështu që jemi përballë një konteksti shumë të vështirë nga ana ushtarake. Të shpallur, më fal një minutë. Më fal. Trupa. Jo, ato trupa, janë tashmë në Ukrainë. Son trupa është ndryshe nga personeli britanikët i kanë. Po ato asnjë, de fakt i kish pati një kor josh nga të gjitha vendet e Evropës. Sepse vendet e Evropës asnjëri nuk është i gatshëm. Po them ekspert Britania ka që tani. E ka I kanë pasur që në 2014 ndoli New York Times që tha CIA kishte 12 qendra të saj në kufi në Ukrainë, të cilat janë në përgatitje. Dhe dihet që mbas pushtimit të Krimes, ai tha për trupa dhe pastaj në deklarata të ndryshme u rregullua. Pra, jemi përballë një situate të kësaj natyre ku kërkohet nga të gjitha vendet të japin kontributin e tyre në lidhje me atë çfarë ndodh. Dhe kjo është situata gjeopolitike përballë një Rusie që është duke futur në lojë përsëri Transnistrin me Moldavin, që nuk e dinë se si do reagojë, si do shkojë dhe kur mbaron lufta në Ukrainë. Nuk mbaron për momentin, të gjithë janë në pritje të zgjedhjeve, qoftë në Evropë, qoftë në Vendet e Bashkuara të Amerikës. Okej, kulluri shumë shkurt një fjalim duhet të kalojë publicitet. Dy elementë për të vazhduar atë thazonë deri diku. Së pari, duhet keni parasysh se kemi një shtet federal, federativ si Rusia, pra një shtet unitar në kuptim. Përballë një kon dy organizatave ndërkombëtare, njëra funksionale, tjetra jo dhaq shumë në këtë fushë, NATO, që është NATO dhe Bashkimi Evropian, të cilat mbivendosen me njëra tjetrën dhe nuk janë në gjendje asnjëherë të kenë një qëndrim të qartë, sepse edhe s'mund ta kenë se janë mbulojnë edhe territore të ndryshme. Së dyti, ka pasur një keq kalkulim, për këtë ta them me garanci të plot, nga ana perëndimit për rreziqet për konfliktin në Evropë. Në vitin 2013 unë jam larguar nga detyra dhe në dokumenta strategjik të asaj kohe, flitej që për 30 vjet të ardhme nuk do kishte konflikte në Evropë. Ndodhi që nuk kaluan as 9 vite dhe kombanë para ta alarmit e kanë lëshuar bëmet baltike. Kemi bërë një konferencë me shoqata Latiu të veriut 2014-ën. Kam qenë e mbaj mend se kam qenë foles në atë konferencë. Jo, me 9 vjet është konflikti i pushtimit. Lëvizja separatiste ishte tjetër gjë. Është tjetër gjë lëvizja separatiste, tjetër gjë pushtimi. Flasim konflikte në tani një herë. Edhe një herë, ajo ishte lëvizja separatiste brenda. Flasim për konflikt ndërshtetëror me vende armisore ndaj NATO-s. Janë dy koncepte të ndryshme. Dhe
Ce ndodhi? Në vitin 2014 kemi bërë konferencë, ja, kam qenë folës prandaj më e mend dhe kur kam lexuar çka kam thënë atë vit, është sikur ti kem thënë dje. Pse? Sepse vendet e Baltikut e ngritën alarmin mbas stërvitjes shumë të madhe që bërë rusët në vitin 2014, nga që ministri i mbrojtjes lituanis ka mbajtur fjalim shumë të ashpër në samitin mos gaboj tash i Lisbonës ose Walesit, se u bën shumë vite, ku ngriti alarmin për herë të parë që rusët kanë shfaqur, po shfaqin ambicie territoriale sepse po rrisin kapacitetet. Dhe, më fal, preç. Shikoj vendet e Evropës, një muaj përpara ishin thonin s'do ketë. Nuk e besonin që mund kishte sulm Ukrainë, imagjino. Dhe ka dhe një problem tjetër. Dhe kjo ka, le të themi, përballja që ka ndodhur me inteligjencën, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Anglia dhe Evropa. Ata thanë që do të ndodhi lufta, Evropa nuk ishte përgatitur dhe do t'ia vetëm një shifër të gjitha kërkesave, qoftë butat Obamas, qoftë të ashpra Trumpit, që vazhdojnë dhe sot të ashpra Trumpit, për rritjen e kapacitetit ushtarak, rritjen e buxheteve, europianët kanë shpërfillur sepse kanë shpenzuar fatkeqësisht para për asistencë sociale, për mbajtjen e emigrantëve, për agjenda të tjera, ndërkohë që Gjermania para 2 vjetësh e ka pasur nga dëshmërimi ushtarake 50% pak a shumë sa Shqipëria. Okej, okay, kalojmë publicitet, rikthehemi pas pak, do të flasim, do të vazhdojmë të jemi në këtë çështje. Nga 20 vjet punojmë për të ditë. Brenda një arku kohor prej 2 javësh, Tirana u bë kryeqendra e diplomacisë dhe politikës ndërkombëtare nga perëndimin e lindje. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken zgjodhi të ndaloj për një vizitë disa orëshe në Tiranë, para se të fluturonte drejt Meniut. Kryeministri Edi Rama e priti fillimisht mikun amerikan, të gjashtin sekretar shteti që shkel tokën shqiptare, pikrisht tek piramida e Tiranës. E ndërtuar në vitin 1988 si muzeum për ish-diktatorin Enver Hoxha, 3 vjet pas vdekjes së tij, kryeministri Edi Rama e nisi fjalën e tij pikrisht me fjalët: "Diktatori do të rrotullohej në varr", për të kujtuar vitet kur Enver Hoxha e kishte shpallur Amerikën vend armik dhe imperializmin amerikan një rrezik për popujt. Diktatori ynë, për cilin kjo piramidë ndërtua, po rrotullohet në varrin e vet sot. Ai na rriti me urrëtin edhe për të tiu luftuar, por sot ne ju mirpresim edhe urojmë marrëdhënien tonë për një utërë të ardhshme. Rastësisht ose jo, ndalesa e parë Blinken ishte pikrisht në një distancë shumë të afërt me rrugicën ku ndodhet i nguajuar në arrest shtëpie ish-kryeministri Sali Berisha, i shpallur non grata afro 3 vjet më parë, pikrisht nga numri 2 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirë se vini në Shqipërinë moniste, ishin këto fjalët për shëndetësi ironike në profilin Facebook të ish-lideri demokrat për vizitën e Blinken. Edhe atë ditë 15 shkurtit, Berisha nuk e ka ndërprerë fjalimin nga balkoni për mbështetësit në rrugicën e shtëpisë së tij. 2 javë më pas, kryeministri Edi Rama zgjodhi të nderonte një nga figurat më të rëndësishme të politikës globale, presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, në një ambient farepranë shtëpisë së Berishës. Teksa ka shfrytzuar një moment pushimi nga samiti i Ukrainës, kryeministri Rama e ka drejtuar në këmbë mysafirin nga Ukraina për të drekuar tek një restorant i njohur, shumë pranë asaj që njihet si rrugica e Salës. A mos duken këto si lëvizje të paramenduara të kryeministrit Rama për t'i çuar poshtë hundës së Berishës, kundërshtarit të tij politik në vite? Sot i ngujuar nga drejtësia, dy figurat më të rëndësishme të politikës globale. Mirë, me këtë shënim vëzhgim ta quajmë të shkurtër, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit dhe në fakt ndërkohë që diskutojmë për këtë moment të samiteve në Shqipëri, në Tiranë, me Preçin e kemi diskutuar edhe të martën pikërisht le të themi këtë pjesë specifike që merr Tirana në një aspekt më gjerë se sa vetëm rajoni dhe është ky kontrasti tanishëm. Nga njëra anë kemi kryeministrin Rama i cili pret dhe përcjell lider të botës, nga ana tjetër kemi një kryetar opozite i cili është i ngujuar jo me dëshirën e tij, por me një vendim gjykate që natyrisht për të është absolutisht i pa drejtë sipas zotit Berisha. Dua ta cek këtë moment në fillim me Burimin, të cilin e kam tani në Skype, për të kaluar pastaj për të folur më tej edhe në lidhje me samitet në Tiranë. Burimi, përshëndetje. Pikërisht te kjo, do më thënë, nga njëra anë rrugica e shpresës, i thonë opozitarët, po nga ana tjetër është bërë bulevardi i liderve të botës. Shikoj, unë sa që vijin në emisionin tënd, bëj pyetjen që pse duhet të komentoj gjithmonë opozitën? Jo, opozitën, jo. Shikoj, sot është një ditë e rëndësishme përse ne ke një shkrim i jashtëzakonshëm botuar në Mediapart, nga tre gazetar fantastik,
me cilët një koleg, Jean Oderens, ishin investigativ, që hapet me titullin autokrati i Tiranës. Jenci, më fal një sekond, të lutem, më fal një sekond se besoj çfarë thua është e vlefshme edhe për panelin. Po ndërkohë, po ja them regjistrin këtu, ndërkohë që unë dëgjoj në kufje nuk dëgjohet në studio. Po besoj se keni parë, besoj se gjithë shqiptarët kanë edhe një herë të shkrimin të jashtëzakonshëm në Mediapart që është si të them, shtypi më i madh francez investigativ dhe më serioz që është merri i politikanëve në Francë, Mediapart. Që thot çfarë? Krijuar nga ish drejtori i Le Monde-it. Dhe sot mbrëm ka dhënë një shkrim që kanë gjithë shtypi shqiptar sot, duke ditë që ka shpëtuar televizion publik shqiptar, mbasin të shkrim, Mediapart denoncon po ashtu dhe marr veshjen që Edi Rama bën në Turqi për televizionin ku ti punon sot. Për të shënë me televizionin turk, TRT, që i bën jehon propagandës së Erdoganit. Këtë thot Mediapart. Dhe Mediapart thot që sot perëndimi është fajtor që mbyll syt për autoritarizmin e Edi Ramës, sepse ky po e bën perëndimorët me arsye geostrategjike, me arsye klientelistë, siç është marrëveshja me Melonin. Pra, është unë se kuptoj sot vazhdim ende dhe me Berishën, kur sot më në fund po çpohet absesi dhe për çfarë po ndodh në Shqipëri. U çpua absesi çfarë po ndodh në Serbi, para pak muajsh kur pati shkrimin në shtypin amerikan përse amerikanët mbyllin syt ndaj Vučić, një autokrat, po ashtu dhe me shkrimin pas zgjedhjeve të vjedhura në Serbi, po Shqipëria po i humbiste radarëve perëndimor. Sot më në fund në një vend qendror europian si Franca, me një gazetë, me një shtyp qendror si Mediapart, më në fund po vjet në vëmendje të opinion publik perëndimor dhe të politikan perëndimor, kujdes Shqipërinë, një autokrat sot po mbretëron në Tiranë dhe në shkrim ai autokrat akuzohet edhe për korrupsion. Akuzohet për ashtu edhe për një titërsim të reformës të drejtësi që i ka përdorur për të hequr qafe gjykatës së prokurorëve që janë të afërt opozitës. Unë për të do të flasë për qeverinë, një propozitëm, unë më flasin për rrugën shpesis. Oke, okay, jo, dakord, vetëm se... Sot, nuk është nesër. Mirë pra, dhe sa jetë gjatësi ka së Berisha në Shqipëri. Sa ka? 2-3 vjetë ka? Sa ka? Flasin për të ardhën e tonë. Nuk është Berisha. Po mundosh ai për një pyetje. Shikoj, se jo kam një reagim që duhet të ta them në lidhje me atë që thënë lidhje me televizionin publik. Ne jemi pjesë e EBU-s që është European Broadcast Union dhe marrveshja që është lidhur me TRT-n turke është e njëjtë siç është lidhur edhe me RAI-n, edhe me BBC-n, edhe me media të tjera publike. Tash ti, jo, se domethënë un nuk dua të futem në debat me ty Genci në lidhje, por duhet kesh jo më dëgjo, më dëgjo tani televizion serial. Pjesa të lutem, Genci do më dëgjosh pak, të lutem. Tek pjesa e televizion, domethënë kjo marrveshje edhe një herë është në vazhdon e marveshjeve tjera që janë lidhur nga radio televizioni publik shqiptar me entet të tjera publike të vëndeve të këti pelgu të cilat janë normalit të kryojnë këto loj mardhënjesh. Ta shti, brënda kësaja se mua kjo më bëm përshtypje dhe naturishtu nuk e një Francën aqë mirë sa që një ti, por disa gjëra i kemi parasysh dhe francezët në fakt në gjithë politikën e tyre të jashme janë hostil në lidhje me Turqinë. Kan pasur gjithmonë janë për francezët, fol për kolektë ndërruar. Prit, më dëgjoj pak. Janë hostil në lidhje me Turqinë. Është shkrim investigativ është ju se ty. Të nisesh, po prit pra, më dëgjoj pak se po ta me Macron. Gjens, më dëgjoj pak se jam duke ta thën këtë. Mos e ngatro kolektë. Domethënë, që të nisesh, ja pra ja, po ta them pse? Se të nisesh, domethënë e para njëherë është e pasaktë ajo që ka thënë ai, që pas ka vetëm një marrëveshje ekskluzive të RTS-s me televizionin publik turk, i cili kontrollohet nga Erdogani dhe prandaj Rama është autokrat. Nuk shkon shumë kjo lloj lidhje. Ktu është e qepur keq. E gjithë kjo histori. Kjo është ajo që jam duke thënë. Tani flasim sa të duash dhe ti e di që e ke pasur hapësirën edhe për kryeministrin, edhe për çfarë të duash ti, por ka një kontrast në këtë histori dhe këtë jam duke të thënë që Zoti Rama në hargun kohor të pa bërë një vit akoma ka një rekord pritjesh këtu në Tiranë dhe nuk është puna e Zoti Rama në këtë rast, është puna
tek Tirana dhe çfarë peshe po merr Tirana. Kjo është ajo që jam duke thënë. Jo, ti mund të bësh propagandë, ke të drejtë. Ore, s'po bëj propagandë, do të dëgjoj çfarë jam duke thënë apo jo. Al-Sisi dhe Al-Thani, për të gjithë shikuesit tonë, Al-Sisi është diktatori i Egjiptit dhe Al-Thania është diktatori i Katarit. Po, nuk kanë pas këto dy vende kaq balet të dëndur diplomatik sa këto kohë. Çfarë është kjo? Është simbol që Al-Sisi që ka demokrat, ai që po të masakron opozitën egjiptiane, apo është simbol që Katari ku s'ka fare opozit, që ka demokratik? Të lutem. Preç. Shiko, ne jemi në një diskutim për këto që kanë ndodhur këto ditë në Shqipëri. Në qoftë se do të diskutojmë për demokracinë në Shqipëri, pastaj kemi pikpamjet tona. Ne jemi më të avancuar një pjesë prej nesh se sa vetë një media që referon Gensburimi, mund të referoj edhe emrin autorit, do ishte mirë. E Jean-Arnaud Derrens. Nuk e dëgjoj. Ne kemi kohë që zhvillojmë, kemi shku për te aty, dhe kemi paka shumë përkufizuar Shqipërinë si një stafet autokratësh. Në ndalim nga Rusia që ka një autokrat që ndronë në krye të shtetit rusë dhe është Putini, Shqipëria ka 25 vjetë që bën këtë stafetën autokratësisë, nga një autokrat tek tjetri. Dhe më thënë, kjo është dalimi. To konkurojnë si të ndryshëm dhe qeverisin si të njëjtë, qeverisin një lloj. Zihen për çështje pushteti, po bëjnë teatrin e demokracisë dhe nën tavolinë shkëmbejnë favore, shkëmbejnë licenca, leje ndërtimi, shkëmbejnë bonuse, firma pranë tyre që marrin tendera, të cilat kanë afiliacion politik herë me një grup, herë me një tjetër. Kjo është një histori që ne opozita në Shqipëri dhe shtypi opozitar në Shqipëri dhe unë si pjesë e këtij shtypi ka kohë që e trajtojmë. Natyrisht që sot po flasim për një gjë tjetër dhe po të na fusin të diskutim, do dalim nga tema. Natyrisht që dalim në lidhje me diskutimin që po bëjmë sot. Ne duhet pohojmë dhe duhet se duhet kemi aftësinë që të pohojmë që të mohojmë. Pohojmë që Shqipëria këtë periudhë ka qenë një destinacion i preferuar i samiteve që kanë lidhje me Evropën Juglindore, por edhe një samiti për Ukrajinën. Nuk janë shumë vende që kanë, si më thënë, këtë lloj rekordi. Nga kjo pikpamje, është ajo që thotë Genzi, kur thotë Genzi që ne na intereson e ardhmja, pikrisht për e ardhmja, dhe për këtë ne marrim nga kjo që ndodhë, pavarësisht se e interpreton një kundërshtar i ynë i politik, i imi, po them, apo i kullurit, se ne kemi edhe një lloj, kulluri ka edhe një postpolitik, po unë nuk kam postpolitik, po kam qendrim opozitar, s'ka rëndësi se e interpreton një njëri që me cilin jemi në opozit. Ne na intereson që Shqipëria të jetë në këtë kurs dhe të shpejtojë në këtë kurs, të përfitojë nga ky kurs, që shqiptarët përfitojnë nga kursi i integrimit në Evropë. Shqiptarët përfitojnë nga besnikria e tyre ndaj NATO-s. Pra kemi të bëjmë me ngjarje që afirmojnë besnikrit Shqipërisë ndaj NATO-s për interes a XY, na intereson kjo e para dhe si thua janë ngjarjet e cilët e mbajnë në kursin e dur ëndrën europiane për dhe ja, ato që u vendosën dhe në këte 6 miliardë euro që do jepen për 6 vende nga 2 miliardë çdo vit nuk është një gjë shumë e madhe për mendimin tim, por na intereson kryesisht kjo çështja e kursit. Nga kjo pikpamje Rama, sikurse paraardhësit e tij kanë rekorde që kanë kontrast rekorde, kanë rekorde të bardha po dhe të zeza. Përse ne kemi fol për rekorde të zeza dhe kemi zhvilluar, i kemi trajtuar me shkrim dhe me gojë të qeverisë Rama dhe të Ramës. Por marrëdhënit ndërkombëtare, ai ka regjistruar rekorde që mund t'i quajmë të bardha. Dhe le t'i njohim këto gjëra, kjo na jep mundësi për të qenë më të besueshëm edhe në opozitarizmin ndaj tij. Mënyra se si bëjnë opozitarizëm Shqipëri prej kohë është një pjesë që kujtojnë se opozit bëhet vetëm duke e nxirr,
nuk ka sukses, se njerëzit e jetojnë realitetin me kontradiksionet që ka, me të mirë dhe me të këqija. Po njerëzit Shqipëri janë racional, në mesatarën e gjykimit shqiptarët janë racional, e din shumë mirë se ku rëndon korupcioni, ku përdoren marrëdhëniet me jashtë apo vëmendje ndërkombëtare për t'i rënë me top këtu brenda. Dhe unë s'ka pak ditë që e kam analizuar vizitën e këtij e Blinken, që them këtu shpërblimi i Tiranës zyrtare si faktor stabiliteti në rajon e ka kalu kohën në vet, sepse këta e shpërdorojnë, e kompromentojnë përmes korrupsionit masiv. Pra gjitha këto është shumë mirë që thuhen, por të pohojmë dhe atë gjë që është që në ka të bëjë në lidhje me, po s'duhet të jap medalje askujt, po është në shërbim të fëmijëve tan, të shqiptarëve, të ëndrrës tonë europiane. Këtë doja ta thoja. Gerda. Unë edhe një herë këtu kaloj pak tek situata gjeopolitike. Në këtë rast e kaloj brenda rajonit, jo brenda jashtë rajonit. Do me thëmë, vërtej, samiti u bë për Ukrajinën dhe kryesisht është gjendja e Ukrajinës, ajo që ka bën Evropën, Amerikën dhe të gjithë në lëvizje. Por për sa i përket përqendrimit, kësaj shënimi që ju tha, do me thëmë që Tirana është këthyër në një epiqendër të samiteve të ndryshme, këtu duhet i kthehemi pak rajonit. Dhe kjo është ajo që tha Zoti Preçi, që është shpërblimi i besnikërisë sonë, aleancës tonë ndaj Perëndimit dhe jo ndaj vendeve të tjera. Kështu që në një farë mënyrë kjo është përblyer dhe është përblyer dhe stabiliteti që ka ky vend, se në fund të fundit megjithse është korrupsioni është endemik, megjithse problemi është i shpërndarë i korrupsionit dhe këtë e vuri në dukje edhe Freedom House për sa i përket korrupsionit në Shqipëri, por është vendi më stabil politikisht. Dhe jo vetëm kaq, faktori shqiptar është dhe faktor stabilizues dhe ekuilibrues dhe në vendet e tjera në të cilët neve jemi prezent në rajon. Kështu që faktikisht, domethënë, në brenda një situate gjeopolitike rajonale, Shqipëria është vlerësuar për aleancën e saj si partnere e NATO-s, për stabilitetin që Shqipëria ka dhe për stabilitetin që i jep si ekuilibruese rajonit. Kështu që në këtë kuadër duhet parë edhe ky vlerësim që jepet se që vjen një sekretar si Antony Blinken, sekretari i Shtetit Amerikan, që bëhet një samit i kësaj natyre, që u bë për herë të parë samit i procesit Berlinit, nuk janë gjëra që mund ta lejnë indiferente. Na pëlqejet apo nuk pëlqejet Rama, është fakt që Rama është në krye të qeverisë në këtë moment. Për sa i përket politikave të brendshme, ne mund të flasim në tematika të tjera për ta kritikuar, por kjo është një politikë ndërkombëtare. Dhe në politikën ndërkombëtare Shqipëria aktualisht është në niveli që s'ka qenë asnjëherë më përpara. Okej, okay. Alibali? Nuk ka qenë asnjëherë. Se kam përshtypjen se është hiperbolizuar kjo rëndësia që po merë Shqipëria për shkak të sukseseve që ka arritur dhe gjithë bota perëndimore përqendrohet për të organizuar samitet në Shqipëri. Unë mendoj, për ta bërë çik edhe më të thjesht për ta kuptuar, që Rama ka marrë shembull nga bota e futbollit për të krijuar një stil diplomatik. Pra, ne dim gjithë që ka shumë vënde që konkurojnë kush e kush të organizojë kampionatin botëror apo kampionatin europian. Dhe qëllimi është që në vëndin e tyre të vinë ekipet më të mira të futbollit edhe shumë për beneficit të tjera. Tashti këtë stil, Rama e ka marrë dhe ku do se ne dim, të pak të ne të tre, e dim që thuhet se ku mendoni ju antar të kësaj mbledhje ta bëjmë sesionin e arshëm ose samitin e arshëm, kush në dorën, thot e marrë unë për sipër, të tjerët liron. Rama e ka kapur dhe bravo qoftë, që përpiqet të sjelli sa më shumë samite të organizojnë në Shqipëri, dhe kjo është një lloj, unë e kam qujtë diplomacie samiteve, sepse ka arritur të sjelli në Shqipëri kryeministra dhe kryetar shtetesh të vendeve që kur nuk do vinin në Shqipëri në kuadrin e marrëdhënieve dypaqe. S'kishte për të ardhur Scholz në Shqipëri, as kryeministri i Anglisë, i Britanisë Madhe, as i Spanjës, as pra ka arritur që sepse Shqipëria është faktor në rajon, po askush mund të thotë që është një faktor ose ka, do më thënë, mund të bëj politikat mëdhaja europiane e tjerë të influencoj. Në rajon, pra, jo, në rajon. Për rajonin është ky. Po, ka vinë dhe ka nardhur. Po, pra, po, janë bërë samite, ka kërkuar
Blinkenit samitin e NATO-s ta bëjnë 2027-ën. Pra, Rama po krijon një traditë. Do bëjnë Kosovë të albinë, shiko, Rama po krijon këtë traditë. Një shumë sakë, po skaku e bën tjetër kundë. Malizi... Dhe në të kuptim ne jemi stabil. Bën fare, se po, shiko, nuk i bën fare në Ballkan. Si bën fare në Ballkan, po desh. Ka i simbolika. Problemi është këtu, që dhe për këtë duhet për shëndetur Rama që ka rritur cieli, duke, sepse ka dhe një gjë, që duke qënë vëndi organizator me rolin dhe të protagonistit kryeministrit, se po të organizoj ku do tjetër, do kishte radhën fund. Tani, kjo nuk duhet na entuziasmojnë shumë, se të Freedom House, të raporti, ishte përcaktuar që Shqipëria është një vend në tranzicion mas 30 vjetësh me një qeverisje hibride që do thot një demokraci autoritare. Hibride, po hibride. Hibride. Pra, asë demokratika, asë autoritare. E njëta gjë ka dodur me raportin e Bergjit. E njëta gjë po thua që korupcion po një ndemi, krimi organizuar, një paraset të tjerë. Pra, taktika e Ramës për të ta bërë Shqipërinë një nga qendrat paktën rajonale të diplomacisë është pozitive, por kjo nuk mbulon dot kometat e mëdha të qeverisjes dhe politikës shqiptare. U besoj, kam një pikpamje pak a shumë e preqin, por u besoj që kjo është një pikpamje shumë provinciale që Rama mburret se u ka bërë një hata dhe opozita lëshohet në një pjesë opozitës lëshohet në histeri. Ktu nuk ka nevojë as për të shitur samitet si kur janë në konferenca e Jaltës, asë e Rambujes. Po asë të themi tani që hajtë anëzim edhe samitin, pse e bënë e Tirana. Shiko, ju e mbani mëndë historinë e Rion Veliet me si kështë Griselda, me ajo që njëri shtatë zanë me jastëk. Në mbani mëndë, to histori ka ndodhe me Partinë Socialiste, u sajua ora e Bushit në Fushkruj, dhe turpi me i matë ka qenë prisha e marveshjes për tre ligjet, sa po e Tirana, për shtetë, ku këshirën dhe akord në pranit bëhes. Ligjë për administratën publikë dhe dy ligjet jasë, s'pon kujtojnë të një. Pra, këto ka ndodhë gjithmonë. Këtu opozitat zvoglohen, gjithmonë për të shpëzuar, për të karikuar militantët, për dëmtuar, sa më shumë mundë rivalin nga pipame elektorale. Qeveria nga në tjetër hiperbolizon një samit, një takim, si kur ka ndodhë hataja. Këtu nuk ka ndodhë hataja. E vërteta është kjo, Albani, që ta theme. E vërteta është Shqipëria, si qendra e botës shqiptare në Balkan, është kryeqyteti i Shqiptarisë, ta theme trosh. Me problemi që ka Maqedonia me Vërëmënon, të themi gjitha si që janë, me problemi që kemi Malzit, lutëm, me qeverinë e re, me problemi që kemi Mesirën e Kurtit për balën dhe komptarëve, Rama është munduar që maksimalisht të luaj një rol pozitiv duke përfituar dhe vetë politikisht, sepse nuk mund mendoj Rama asë për Salibërisht, asë për Lullë Bashën që përfajsojë në tu. Do mendoj për kapitalin e ti politik. Si kurse ne kemi përdorë për kapitalin të politik, liberalizimin e vizave, hyrje NATO, që pa tjetës kam pas i rol, Salibërisht, asë kushtot të kundet, nuk mund të shveshim në pushtetin nga pushtetari. Kjo për në për gjitha palet, por nuk vjetë të pushtet kështu dhe nuk e dëmton do të në këtë mënyrë. Arsi kurse nuk e mbandot pushtetin kër nuk e i bilans qeverisës me tre samita. To që tani e tani, kur ti thua një qeverisë hibride, sistemi hibride shumë e rëndë për Shqipërinë nëse dhe tre vitesh. Ne kemi pas i mikë përbashkët me preqin të ndjejnë Gramos Pashko. Kër Gramos e ka thënë 92-shin, pas 30 vjesh dhe hymë në Evropë, është bërë nami, mba mëndi. Për e mbëmën si shprej, ju sul gjithë Tirana, akoma nuk kemi hyrë. Dhe kjo është për merit tonën që kemi arrit dhe këtu, dhe për dismeritën e gjithë elitës politike, pëse jemi prapë në këtë pikë. Për shaka, Andreoti në tharë ne, delegacionit parë, ishtë në qeverinë e fundit Andreoti me entuziasmin që pasin i tha për një 10-15 vjetë, dhe t'i afrojnë Evropës, dhe ungritën gjithë. 15 vjetë, që është kjo, Gramozi shkreta 30. Dhe Gramozi i thashë në kalurën, 16 Gramozi akoma. Dhe, do më thënë, kjo është problemi. Këtu nuk ka nevoj asë për një entuziasmë të madhë nga anë e qeverisë, asë nuk ka nevoj asë për një hatatë madhe. Dje, për shumë, për simbolik, më e bukër nga gjitha, ishte një eksponent, një eksponente e opozitës, sulmonte praninë e Alex Sorosit në samit. Dhe thoshe, kjo është samit për Alex Sorosi. Në kraun tjetër, kjo zonja, mbas një apë, dhe jetë folëse në një konferensë Sorosi në Selanik.
Tani e kuptuar që këta janë qesharak dhe këta janë, do më falë këta teme. Megjithatë, më kupton edhe një herë hipokrizia këtyre njerëzve. Megjithatë, më kupton çfarë dua të them. Jo, jo, unë kuptova fare. Po një jetë person që do flasi në konferencë së Sorosit, dhe i ftuar lektor i paguar, me avion, me hotel, me baklava apo të shëtin Athinë, edhe tasjebab. Dhe dje nuk lindë televizionet pa çfarë për të punë se Alexi, pra kupton sa qesharak është kjo. Pavarësisht, atyre defekteve që ne tham dhe që duhet në një temë tjetër, por në qoftë se flitet për samitet dhe për ato që ndodhi me gjithë këto samite, le të themi që Tirana, sidomos unë e them edhe me një çik pak me atë ndjenjën e një personi që ka jetuar jashtë shumë vite. Dhe e di se si më shifnin dhe si na shifnin. Kështu që në një farë mënyre është një hap përpara kjo, sido që vi puna. Gjithë këto samite dhe që japin politikisht rëndësi Shqipërisë nëpërmjet samiteve, nuk mund të kalohet në heshtje dhe në indiferencë. Po edhe të bëjmë një shumë ka ndodhi hata më madhe. Jo, po të bëjmë hata, s'nisë se bëri hata. Jo, qeveria e ka çështje. Sigo, kam pas një duan dha ata, tashesë po qytetës që e kam mbrojtur tash 25 vjet. Për çështjet e integrimit, opozita duhet sillet si qeveri. Kështu e kam pas gjithmonë, në çdo pozicion. Kur ke opozit? Opozita kur ka se ka opozit, ka opozita. Jona në këtë moment. Po ka pra opozit, jam minut. Ka opozit, s'ka. Duhet sillet si për çështjet e qeveria duhet opozita duhet sillet si dhe kjo nuk na pengon ne pas dhe herë nuk e nderon opozitën në Shqipëri që vizita e Zelenskit në Shqipëri më duket ka kaluar pa ndonjë reagim. Që do të kishin bërë një reagim. Ishin reagimet, po ishin... Mazur të... E dyta, kjo nuk na pengon ne që të shohim, të zhveshim atë pjesën, si me thënë, e pompozitetit, të aparencës nga të primit. Për shumë, kjo që tha Rama, që Enver Hoxha do rëtulloj, i bje që Enver Hoxha ka 30 vjetë që vetëm rëtullohet, se kjo... Ka kalu me kohë kjo rrëtullimi e Enver Hoxhës. Që kur se kena hynë në BE, kur kena hynë në NATO... është rrëtulluar gjithë kohës. Ashtë ajo sindroma vitë Lutero. Vetit e piramida... Një ndëryrje të fundit në lidhje me këtë... Do dhe në që të këthemi edhe njerë në qështje. Preci tha, kur vjen puna në politikën e jashtme dhe në çështjet e integrimit, opozita duhet sillet si qeveri. Po, e kam mendim vjetër. Kjo te kjo pikë jemi. Duke zhveshur nga interesat politike të momentit. Po gjërat nuk janë për ashtu se mund të luftosh për integrim, por të luftosh për ashtu edhe për demokracinë në Shqipëri, preç nuk dua që në Evropë të hyjë në Shqipëri, e po të dizuar, unë paguaj taksën në Evropë. E bëjmë të luftë në Shqipëri, po bëjmë opozitë euroatlantiste. Opozit tjetër në Shqipëri të sukseshme, as ka as do ketë. Ma e mërën dhe që pëtë. Te pojmë prej kosh, pojmë prej kosh. Po kjo së më pengon në mua dhe shumë tjerë, opozit me agenda... Andra që Shqipëria tjetë i dhe demokrati... Dakord, po e kam të gjukë të tesë që opozit, po opozit nga... Nga shikon opozita? Nga shef? Opozit, si? Unë opozit me ata që nuk shojë nga përëndimi, unë si quj opozit, ata quj... Opresh, sa po thëshë kipari që shqiptarët din edhe ta kritikën e Ramën, din edhe t'japin mëritin kure ka. Sa po thëshë ditë? Edhe me opozitëm të lutëm shqiptarët e racional e din fare e mirë që nuk ke sot në Shqipëri, pa qka që afua ti dhe Lulzim Basha, që pasi në Shqipëri një opozitë që ishë nga Rusia, o preç, të lutëm, jemi miqë, jemi të mënqur, jemi prekosh, po sot Shqipëria është një anormalitet në Evropë dhe në botë, ku nuk ka një politikan kjo tjetë anti-prendimor. Preç. Ku i ke? Po s'ke, nuk ka shpët e gjinë, të gjinë, të gjinë, të gjinë, të gjinë, të gjinë, të gjinë, nuk e ka hapë. Fjallore që shpërdorë për Juri Kime, e ka në gjithë, exakt, bravo. Por e te, bashkë, nuk për e te, bravo. Por e te, ka shikë këto, e, shikoj minut, se ke hapë, nuk janë hapë, ke hapë një tek, i erë, nuk tha kusht ty, Rusinë e unë duke të thënë që një opozit që karikon gjithë ligjerimin kundër perëndimit, për mua nuk është opozit kombëtare, nuk është në shërbim Shqipërisë. Ka që ka. Kanë atë pjesë perëndimit që zgjedhin ata. Unë shfrytëzoj ligjerimin, se çfarë mendon ti ose tjetri jashtë, ligjerimin, kaq. Po preç, si më ti kur kesh, o preç, ku keti një perëndim që i rre krahët,
Një autokrat. Edhe tani të jemi kundër perëndimit. Ti mendon se një republikë vënda të bëllgojë? Ti mendon perëndim. Ti mendon se egjiptianët të bëllgojë? Edhe pastaj kinezët të bëllgojë? Ora shiko, ti të bëllgojë? Po kë marr? Jo, pra tani me qenë se kujt i rref krahët perëndimi? Perëndimi i rref krahët qeverisë se punon me qeverinë dhe kritikon. Sapo u cituan disa raporte këtu. Raporti i Departamentit Shtetit e tjerë e tjerë. Me shumë dhimbje më duhet ta mbres këtu të bisedë. Nuk mund të jemi kundër perëndimit, meqenëse se s'na pëlqen Edi Rama. Kjo është pa sens, është edhe pa perspektivë. Kush ka kundër perëndimit? O preç, mos i mashtron njerëzit. Ku ke kundër perëndimit? Po çfarë po thënë për perëndimin? Sa po e the pra? A e re supeve? Nuk prononcohet për mohimin e komisioneve Gentz. Hetimore në parlamentin. O, jemi kundër perëndimit. Kur perëndimin shkon dhe vali dom zgjedhë. Duhet të shkon, nuk i mirë ato në servion. Jam i detyruar të shkoj në publicitet. Gentz, të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje që kishe në pjesën e dytë. Të uroj gjithë të mirat, do kalojmë në publicitet dhe rikthehemi në 10 minutat e fundit. Pas pak. Një ditë pas samitit Ukrainës, Tirana vijoi me një tjetër samit për Ballkanin Perëndimor. Në kryeqytetin shqiptar sot u zhvilluan punimet për samitin rajonal mbi planin e rritjes dhe konvergjencës me fokus integrimin e Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian, si dhe zbatimin e planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor. Pjesë e këtij takimi ishin liderët e Ballkanit Perëndimor, si dhe komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin dhe fqinjësinë, Oliver Verhaeghe. Gjatë këtij samiti u fol sërish për planin e BE-s që synon rritjen ekonomike për vendet e Ballkanit Perëndimor. Plani zgjerimit të Ballkanit Perëndimor bazohet në katër shtylla kryesore, që nisin nga rritja e integrimit ekonomik me tregun unik të Bashkimit Evropian, për të vijuar me rritjen e integrimit ekonomik brenda Ballkanit Perëndimor përmes tregut për bashkat rajonal, për shpejtimin e reformave themelore, si dhe rritjen e ndihmës financiare. Bashkimi Evropian do të hap zona të caktuara të tregut për bashkët për partneret e Ballkanit Perëndimor përpara ndarësimit, duke sjell përfitime të prekshme për qytetarët e tij. Familja e madhe evropiane ka planifikuar të ndajë rreth 6 miliardë euro për vendet e Ballkanit Perëndimor. Nga samiti, kryeministri Rama ju bëri thirrje vendeve të rajonit që të bashkunojnë ngushtësisht në mënyrë që të përfitojnë nga ky fond. O e bëjmë së bashku, o dështojmë së bashku. Ekonomitë tona nuk mund të lulëzojnë duke penguar lëvizjen e lirë të njëra tjetrës, ose bëjmë paqe për të punuar për begatim tonë, ose mungesa e kësaj begatie do të na bëjë të humbasim paqen. Rama po ashtu deklaroi sot se Shqipëria do të aplikojë në qershor për të bërë pjesë e zonës së përbashkët për pagesat euro. Edhe komisioneri për zgjerimin e BE-s Oliver Verhaeghe, në fjalën e tij në samitin BE Ballkani Perëndimor, tha se vendet e rajonit duhet të bashkëpunojnë në mënyrë që të përfitojnë nga plani i rritjes ekonomike të BE-s, i cili dyfishon ekonomitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor në 10 vitet e ardhshme. Ndërsa në konferencën që përmbylli punimet e samitit, Verhaeghe deklaroi se sa i takon procesi të hapjes së negociatave për Shqipërinë, në Bruxelles ka një dakordsi. I pyetur për qëndrimin e Greqisë, komisioneri për zgjerimin tha se fqinjët nuk duhet të bllokojnë njëri tjetrin. Well, so you want me to talk about Pra ju dëshironi që unë të flas për Shqipërinë në mënyrë negative? Okay, atëherë. Se këtë nuk do ta bëj dot, refuzoj ta bëj këtë gjë. Unë mendoj që hapat tuaj, veprat tuaja e kanë treguar se çfarë keni arritur. Pra, mos harroni ku ishim. Unë nuk mendoj se ka në Bruxelles njerëz që nuk bien dakord për këtë arritje të Shqipërisë. Por nuk mund të ndërtohen marrëdhënie të tilla dhe të mira me fqinjën në rast se ti e bllokon tjetrin për të ecur përpara. Mirë, kemi ardhur në pjesën e fundit, janë praktikisht më pak se sa 6 minuta për një gjë që do të kërkonte shumë më tepër kohë, kështu që do bëj një tur të fundit duke nisur nga preci me 1 minutë e gjysmë secili. Në lidhje me samitin e sotëm të Ballkanit Perëndimor dhe çështjet që u diskutuan. Po, ajo ishte një samit i rëndësishëm edhe për atë që unë fola në fakt edhe gjatë pjesës parë të misionit për planin e rritjes, më që ishte paralajmëruar. Ne shpresojmë se Shqipëria do përmbush detyrat e veta që të përfitojë nga ky plan. Në tërësi, samiti, si thua, pohon edhe një herë që rajoni është në këtë kursin e integrimit evropian, edhe vendet që kanë probleme. Kjo është me interes për ne, por mendoj se ne si rajon, po nëse do integrohemi, do kishim përfitimet, sepse faktori shqiptar është i shpërndar në 3-4 shtete këtu në rajon. Është më tepër politikë se sa ekonomik, do thosha unë, dhe shpresojmë që Shqipëria nuk do
përsëris më dukuri negative, që, si që është ajo me shpërdorimet e fondit e i partit, për cilat është penalizuar dhe kam frikë se do vazhdojt penalizohet, sepse po bëhet një hetim për ato fonde. Shqipëria ka marrë pra fonde për bujësin dhe ka dyshime dhe se janë keq përdorë. Tu duhet ka përcyrë kjo, duhet ka përcyrë kjo nami keq i ka dal vendit, por në tërsin e vetë, për te detajeve, dhe një herë se unë nuk hy shumë në këtë detajet e vogla, dhe nuk kam qef tani që një ditë bukur, me marë se balt ka bodhë rrethërotu, sa dush ka dhe balt merituar, nuk them se s'ka. Por, ta lejem një ditë, Shqipëria jetoj një ditë evropiane, me vendet e Balkanit të gjitha këtu, me një andër që vazhdojmë ta kemi që prej vitit 1990, ata që ishin atje dhe tjerë që edhe në pas. Kulluri. Sipari, u mendoj që ky është një instrument i Bashkimit Evropian për të mbajtur larg nga Ballkani të gjitha vendet jo miqësore me investime, flas këtu për Kinën, Rusinë, Iranin dhe vende tjera. Dhe besoj që është instrument i suksesshëm, pra jo vetëm politik, por edhe ekonomik. Por nga ana tjetër, kjo i vë qeveritë e rajonit, jo vetëm Shqipërinë, përballë presionit për një qeveri demokratike transparente, ku të respektohen lirë dhe drejtat e njeriut, komuniteteve, gjë në cilën ne kemi çaluar në vimësi, përveç korrupsionit dhe barazisë para ligjit, janë një njëta gjë si parim, që ne kemi, nuk e kemi respektuar, me gjithë reformën drejtësi, unë besoj që administrata publike shqiptare nuk më rezulton e aftë për të ekzekutuar projektet, dhe mbi të gjitha, që vërre me shqetësim, me shqetësim në rastin e partit, ka një nivel pa përgjithshmërie. Uroj që frika që ka zënë administratën nga SPAK-u i bëj pak më të përgjeshëm, por çështjet themelore, strukturat ekonomike shqiptare, si një reformë, një sistem drejtësie funksional dhe drejta pronës janë dy gjëra themelore. Qeveria shqiptare jo vetëm s'ka bërë asnjë hapara, por ka bërë hapa të mëdhenj mbrapa dhe këtu jemi në regres. Dhe unë besoj që kriteret politike dhe ekonomike Bashkimit Evropian akoma mbeten një kusht i paralizuar dhe qeveritë shqiptare dhe ato të Ballkanit përdorin shantazhin gjeopolitik për të marrë para nga BE-a, po kjo punë nuk mund të vazhdojë pafund dhe uroj që mos jetë më kështu. Ali Bale. Për shkak të momentit gjeopolitik, për hir të vërtetës, më pëlqeu shumë samiti i sotëm. Për herë të parë më është dukur që Bashkimi Evropian është më i prirur të jetë i hapur për integrimin sa më të shpejtë të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, sesa të gatshëm janë vendet e Ballkanit Perëndimor për të bërë hapat e nevojshme për të shkuar në integrim. Më duket si ato katër shtylla që u paraqiten më duken sikur janë një hartë rruge e shtruar tashmë për vendet e Bashkimit Evropian, të cilët kanë detyrë bile ajo përcaktimi, ajo formula që reforma për të integruar në tregun e përbashkët pa u antarësuar akoma Bashkimi Evropian, më duket një zgjidhje shumë e mirë. Tani është ajo që u tha këtu edhe Kulluri edhe Preçi që Shqipëria dhe vendet e Bashkimit e Ballkanit Perëndimor, po sidomos Shqipëria, ka punë të jashtëzakonshme për të bërë reforma të jashtëzakonshme. Parati ka, që po ja ofron Bashkimi Evropian, i duhet vullneti mbi gjitha dhe i duhet bashkëpunimi midis gjithë forcave politike dhe gjithë shoqërisë shqiptare, shoqërisë civile, mediave dhe çdo gjë. Në të kundërt, ne do dështojmë dhe jo siç kemi thënë që do reformohemi ne, po duhet të reformohet dhe Bashkimi Evropian që të mund futemi, por do të jetë vetëm fajon në qoftë se nuk integrohemi. Ka përparim lidhje me këtë. Paka shumë kurie i fundit të tjerë para me i thonë të tërë. Gjithë e bëjmë një pyetje për ty. E ndjeve mungesën e përfaqësimit të Kosovës në këtë samit sot? E ndjeva. E ndjeva dhe do kisha dashur që Albin Kurti të ishte prezent, sepse nuk kishte pse të ishte vetëm në formë virtuale. Megjithatë në formë virtuale ai arriti të jetë, nuk është se nuk arriti të jetë. Kosova, ndërsa Shqipëria në një farë mënyrë është në momentin e saj më të mirë nga ana ndërkombëtare, le të themi. Kosova është në momentin e saj më të keq nga ana ndërkombëtare dhe kjo dhëmb. Për ne që jemi shqiptar, kjo dhëmë nuk mund tjetë. Urdra? Ai është sovranist, nuk ka problem. A jo, unë nuk po flasë për Albinin, ato e dimë që Albini nuk e ka problem. Albini është populist, sovranist dhe unë këto e kam mbrojtur gjithmonë si tezë. Kështu që është ajo që mendoj. Ky ishte një mundësi ekonomike dhe politike, do me thënë ky ishte një summit politik dhe ekonomik, nuk i të dyja gjërave.
e kam thënë dhe mendoj gjithmonë që Ballkani Perëndimor, vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Evropa heci në simbioz me njëri tjetrin. Domethënë, nëse njëri ngadalson hapat, i ngadalson dhe tjetrin. Nëse njëri shpejton hapat, i shpejtojnë dhe të tjerët. Unë di me saktësi që Shqipëria në këto vite në Bashkimin Evropian, vitin e kaluar, ka qenë shumë e saktë në paraqitjen e gjërave për sa i përket anës teorike. Siç e thanë Eritani, duhet parë dhe ana reformave do i zbatojnë apo jo, dhe kjo është shumë e rëndësishme për Shqipërinë dhe për futjen e Shqipërisë. Mendoj që Shqipëria, nëse vazhdon me hapat që kishte nisur me seriozitetin e vitit kaluar dhe vendos të heci me ato hapa, ndoshta është ajo që ka opsionin më të shpejt për të futur në Evropë. Okay, ju falenderoj për bisedën, ju falenderoj juve që na ndoqët, do të rishihemi nesër në orën 21. Deri atëherë ju uroj të gjithëve natë të mirë, mirupafshim.